për këtë dënim, është shembull për neve, sigurisht. Unë jam mundu diçka me të bëni një surprizë interesante për djalin që ka ndruar jetë. Ti ke dhe do vojza? Po, i kam tri vojza, i kam. Inshallah rritet me prind. Amin, inshallah, me gjithve, ja rabbi. Sonte njënën ta kemë përzidhë, për i tim vekem ftu. Falemderit. Dersa ti e konë shkop, na e kena ftu veç. Falemderit. Êshtë besira si di e ftu me Eduard të kitje. Surprize. Surprize. Mashallah. Kjo është vojza e Huxhit, bravo, vojza. Falemderit shumë, sa drejtë. Shumë falemderit, kje befasu me. Sko problem. Falemderit shumë. Edhe kjo ka orë diçka me besira. Falemderit shumë që erdhe. Sko vojza. Qka kemi e thonë Bobit, sante? Një letër që ka shkruar për vllahun tëm, Seidin. Kush e ka shkruar? Bobi, unë Ardian Seidi. Okej, hajde, më na e lexo. Bobi im i dashur, Zot në emër të nënës dhe motrave të mia, dëshiroj ta lexoj letrën që ja shkruve vëllau tënd Seidit. Biri im Seid, kur vdekja ndërhyri mes nesh, i hodhi poshtë maskat e lumturisë së kësaj bote. Atë ditë kur të mbulova me dhe, mërzia ma shtrëngoi shpirtin aq fort, sa më dukë se as kodrat e botës nuk peshojn marand. E kujtoj si sot, ditën kur erdhe në këtë botë, ishte ditë e premte. Isha duke filluar ligjëratën e gjumas, kur nëna jote më dha lajmin se ti erdhe në mesin tonë. Pas gati një vit, ditë e premte, si për çdo ditë, erdha të të vizitoja në spital. Të gjitha sy hapur, të shtrëngova e të putha fort, sikur ta dija se në këtë jetë nuk do të përqafohemi më. Atë ditë mjekët më thanë se shëndeti yt është përmisuar. Me gëzime me shpresë të mora në shtëpe, aty ku me mallë të prisnin motrat e tua, e ku duhej të rritesh me familje. E ti, pas një dite ike për në botën e lumturisë, por me veten ai morë shumë ëndra të përbashkëta familjare. Biri im, tani i bëre 4 vite që je larguar nga ne, e që nga ajo ditë vetëm një herë u takuam në ëndër. Jo rastësisht, ishte ditë e premte, koha e namazit të sabahut. E sa shumë të lakmova e doja të isha në vendin tënd. I rritur e i bukur, buzëqeshe si kur hënat ishe ndalën në balin tëndë. E buzëqeshe a jote, i dha shkëlqem rrugës mes dy kordonave me lule, ku në ecja drejtien atë kopsh ma gjepës. Nuk arrita më të përqafu, ndoshta ishte ende herët për mua. Biri im, Seid, dije se unë fort besoj në Allahun të mbremtimet e ti, dhe e di se ti nuk thejesh më pavarësisht mallin tonë, sepse në këtë botë nuk e ke më mirë se në botën ku je, aty ku nuk ka dhimbje e asë mërzi. Ne, mendimin e Zotit do të bëjmë durem, e te vazhdo aty ku je, i lumtur e fatlom. Deri në ditën kur do bëjmë i bashkë të gjithë ne, unë, nëna jute dhe motrat, e të shmallim e në xhenet, inshallah. Bravo. Ka me thonë pasoj letre. Faleminderit për këtë surprizë që nuk do të kisha pas qef kur me ndodhë. Por me gjithat e njetin e kësej bote, fatin e jetës e ka ndorë Zotë i Madhërisht. Ai ka dashë rrugtimi e si prind edhe jeta vajzave të mija të jetë kështu, ta ke një sprovë njetin e kësej bote, por jemi të bindur edhe si familje, se pas gjithë kësaj sprove, vjen mëshira Zotit Madhërisht, dhe ne nga ky vend këtu pra, i dëshirojmë gjithë fëmijëve jetë të gjatë, dhe dëshirojmë çifte bashkëtorë fëmijë, sepse dhurata më e çmuar këtë botë është fëmia, por me gjithë atë, ai cili jep dhuratën është Zoti Madhërisht, ai cili ka dhënë jetën është Zoti, ai cili jep vdekjen është Zoti, dhe ne ju kemi dorëzuar Zotit Madhërisht. Faleminderit shumë për këtë surprizë. Bravo. Shumë faleminderit, Zoti shpërblet. E kishme lanë edhe Labinot Regja bashkë me Rolandin sonte.